Mamale, chua toka, karana koka. Kam dasha mam me at, kumanye me gurita. Kam pasur stepini. Kam yohur perendini. Te juice kam chen. Me vare chikama. Kuyam ritor mesterini. Kam fodur. Juan Tim. Kugan Fis, é Kugan Far. Kugan Chesu, é Kugan Char. Kuroi Megas, é Mespres. Kugan Tishir, the best. Agimi, Agimi in America? Oh. Zotim Edi, ju në Amerikë shkuat me fëmijë mjaftë të vegjel, me fëmijë kur formohet personaliteti i tyre dhe shkuan atje kur duheshte të bëhen Amerikan. Por ju, me gjitha te, insistuat deri në fund dhe ata mbeten edhe matutje me kulturën tonë, me gjuhën tonë, u ambollët të gjithë atë që e ka popullin. Po, është e vërtetë ashtu se unë u mundoha me gjithë mundësia që kishe që fëmijët në shpit nuk i linje të flasin anglisht asnjë fjalë. Se e dinje se anglisht në do të mësojnë në shkollë, edhe në shpit folnin vetëm shqip. Ato bora që ju alash gjune pasër shqipe, fëmive të mi, edhe ju alash ato i folnjë, i tregonjë gjithmonë për tradita shqiptare. I qonje pase sirda, të të njëshin këte ju qonje lejnë ta videokaseta me dasma të vendit tonë, me mishë të vendit tonë dhe me ato, që ashu fëmijë ju afuta që dhe ato mund të ju afuta në krye që dhe ato të dashurojnë për vendin e vetë e që të vinë këtu. Edhe më është plësuar një farë dëshire, e thomë një farë dëshire ashu, se dy djemë të merdhen këte me gjithë familjet e veta, edhe jemi këtë 11 të familjes, po njarim mbeti atje. Ajo është një humbje madhe që s'kam me se ta krasoj edhe s'kam me se ta plotsoj. Shpresoj që ndoshtë edhe mund vi do njerë, po është një humbje madhe, një vlatë nuk e di me se mundem ta qmoj edhe ta krasoj. Vlerën e një vlati. Do më thonë, kërë e krasoj ato fitimi që kam borë në Amerikë dhe gjithat i jetesën të mirë që kam këtu, pak një brengë dhe një plagë kam që e kam njërë në Amerikë dhe si të mos vija i për Amerikë është një humbje shumë e madhe në krasi me këtë gjithë të mira që kam këte, është një humbje madhe pra të vlatë që mbetë atje. Se, aju e vlatë që mbetë atje, aju është i martuar sot për sot me një farë Amerikane, i thëmë në Amerikane, i thëmë këtu, pa ati i thëmë një farë bërloku i Amerikës, edhe aju atje, fëmije tia që i lindën atje, aju ka dhe lartë dë një Shpanjola, po Portolikana, po Amerikana, ku në qëfarë, edhe aju fëmije, do të mësoj gjune që e ka të dajës, apo të nenes, apo do mësojt me traditat e tyre. Edhe i fëmi, në basë një kohë, nuk do di për familjen që ka pasur këte. Do më thënë, vdesin, aju quni, i matje vdesin, shembol që do të divi kohë që dhe do vdesi, po të vdesi atje, pe atje nuk mbetet asgjë prapa. Do me thënë, nuk mbetet familje. Se fëmijët tia do në mësojt me atë Amerikanët,
edhe nuk do ndje për familjen që ka pasur këtë. Do të thonë me fjalë familje tje humbet. Zëri me gjithë, dal nga dal, babes uj për realizohet andra e jetës t'i kthejnë fëmit në vendlinjen e tyre në struk. Ju, po ashtu u kthyt me familje? Po, unë jam këthyr prej 1985-ës. Baba ju më këthyr me 1981-ë, këshu që bas 4 vjetët me një të babes u këthyve edhe unë. Prej 1985-ës, deri sot 1996-ë, unë jam këtu. Po ashtu mbas me në ndoj që edhe vlaj tjetër, Agimi i cilë këthuje para një vjetësh, 1995-ën. Cili ishte vendimi kështu, ajo vendimtarja që ju të këthehenin vendlingja dhe pse thonë se në Amerikë është më mirë, jetohet më mirë, të punohet nështë ta më shumë e kështu më ranë. Por cili ishte ajo që ju shtyni ju të këthehenin vendlingja? Është drejt ajo që në Amerikë punohet më tepër, fjetohet më tepër, por pare nuk të thuj krejtë. Familia është, e fëmija është gjë më e rëndësishme në jetë. Në Amerikë, shumë fëmijë, të cilët kanë shkuar atje, janë asimiluar, edhe kanë harruar gjuhën e vetë shqipe. Kur erdhën këtu, fëmijët mi ishin të gjithë moshës të vogël, 4, 5 dhe 7, kështu që në atë moshë të vogël i sola, dhe tash këtu janë, ka 11 vjet, edhe mbriva suksesin edhe vullnetin që temë që kishë dëshirë që fëmijët të jetojnë dhe të adinë gjuhën e vetë shqipe dhe mos asimilohen. Do të thonë, nisen nga e proverbi popullor se guri më tepër peshon në tokën e vetë, ose balta është më e ëmbël se mjalta ndonjëherë, apo? Po, edhe ajo është tjetra që mund ta themi, se ne në Amerikë jemi marrë me tregëti dhe ti ishte për shumë fitim dhe të treguar se kush jemi dhe fitim të madh, mund të këshëm rrërë shumë më tepër të ishëm në Amerikë. Por, se që tha pjanë, guri rëndon në tokën e vetë dhe në adheun e vetë, unë e ndëpreva atë që punonjë në Amerikë dhe që këshë sukses të mirë, por erda këtu në venini. Më pak realizoj, po rëndësine ka më të madhe. Po me gjithat edhe këtu mund të jetohet, mund të punohet, mund të fitohet, apo? Po, edhe këtu mund të jetohet, edhe mund të fitohet. Prej 1985 që kam ardhën këtu, po jetoj një jetë mjaftë mirë, jam e kënaqër, po ashtu edhe mund të fitohet. Për para kësaj kohë nuk kemi patur ato shansat mira të tregëtis, por në këtë kohë në pluralizmit dhe kohë demokracis, erdhe kohë që edhe në këtë kohë të fitohet. Keni filluar në i veprimtari konkrete? Po, unë kam filluar tash veprimtari konkrete. Unë në Amerikë jam marrë me tregëtin e ndërtesave, kemi blerë, shitër ndërtesa dhe kemi dhe me qera. Dhe provojnë që kam përfituar në Amerikë, për fatë mirë, erdhe koha që ta shfryzoj këtu, edhe ajo konkrete që është kam marrë këtë shpinën e madhe të strugës, në 2500 metër katror, dhe jam në fazën fillestare në projektimin që ta renovoj dhe të bëj një qendër tregëtare. Zënë Rivisha, qëka do të të këthimi në vendlingje, në strugën të uj, për ju dhe për familjen të uj? Êshtë diçka mjaft e lumëtur, se i sola tre fëmijët, që ta fitojnë gjuhën shqipe, mëse arrojnë vendlingjen e nënës dhe të babës të tyre, dhe ta është po vazhdojnë shkollën, janë shumë mirë, në regull, dhe është tradita e shqiptarve, më ndryshe është prej Amerike. Janë pranë familjes, pranë kushërive, apo? Po. Vizitohen ma shpejt, ajo që është nuk është dukuri në Amerikë, sigurisht. Ashtu, po. është më mirë, naturisht më mirë është këtu, se kemi plot familje këtu, edhe më të vërtej miru duket edhe atyre. Janë të lumë të, pse jemi këtu në vendimin. Malli për pretritin është i madh, na thot nëna Muadije dhe zotri Mejdiu.
Me Agimin dhe me Gjitin takohemi shpesh. Mlidhemi në shtëpin ton ose në të tyre. Por të zbrazur për Petritin, në thot zonja Muadet dhe shton. Unë duhet të thonë që jam shumë e kënaqur që me janë këthyre fëmit këtu, me këthyre djali i madhë, para 11 me fëmit, edhe jemi kënaqur shumë, edhe kemi bo një fest të madhe se na është këthyre djali. Pasaj prapa në këthyre, para 11 në këthyre dhe Agimi me fëmit, edhe jemi të kënaqur shumë. Ashtu dëshirojmë që të vinë të gjithë dashamirët tonë këte. Pse jemi të kënaqur këtu, kemi vëllazërin, kemi njerëzin, kemi nipër. Edhe vetëm për një gjë e kam zemrën të zezë që e kam një djalë ande edhe dëshiroj sa më shpeti shalla ta shove të më vjej. Për atë më kanë zemra edhe kur folë gjithë një shpirtin e kam ashtu lotë sytë më lëshoj për atë. Dhe tjetës kam shtu thomë, jam e kënaqur me jetën shumë, edhe djemë t'i kam mirë, në vend, një për t'i kam mirë, na vinë, na vizitojnë, na shofin, djalin e madhe kam mirë, shukyre është zënë me punë, me pasuri, mirë janë, edhe tjetës kam shtu thomë, jemi në vendin tonë, jemi të kënaqur. Kër u këthijem nga Amerika, unë dhe me diu me nduam se për gjithmon i humbë fëmijet. Obori unë në struk, do të mbetet i thatë, pa nipër dhe pa mbesa. Shpesher mendonim se a thua val do t'i shohim më ata. Ata mbeten në Amerikë dhe menduam se do të treten atje në kontinentin e madhë si shumë të tjerë. Por Zoti e deshi dhe nuk ndodhi kështu. U këthyje me Gjiti si që patë dhe vetë, por pas do vitesh erdhe dhe Agimi me fëmijet dhe familjen e ti. Në umbu shobori plot me nipër dhe mbesa për të cilët menduam se më nuk do t'i kemi, se më do t'i kemi humbur. Ky është gëzim i madh për ne, por edhe krenari për Mediun, sepse ai thoshte, i arrita qëllimit dhe i këtheva në vendlinjen e të parve. Në familjen Coma, sërish vazhdon të këndohet dhe flitet në gjuhën amtare, gjuha e gjyshve dhe stëgjyshve tanë. Këtë qast e prietoj ashtu edhe e ndje vetën si kur jam në mes të gjenetit. Se mu realizua ajo dëshire ime, shkova në Amerikë për të krijuar një farë pasurie jetese për të kthyer prapë në vendin tim. Ati në Amerikë e ndjenje vetën si në vend të huaj. Të drejtën, pandaj edhe nuk më rrjeshte gjatë kohë, më shumë se 12 vjetë s'mund të mbusha ati. Edhe krijova një farë mundësie që të mundem të jetoj edhe këtu. E pash se mundet edhe këtu të jetohet. Në Amerikë punojim natë ditë, me zi krijuam një pasuri ashtoj që mundet të jetohet edhe këtu. Këtu e ndjej veten aq mirë se këtu i kam të gjithë njerëz. Këtu e kam vendlindjen, këtu e kam ardhën tim, këtu e kam farfisin, këtu e kam vëllazërinë, këtu e kam miqtë, këtu i kemi dasmat, këtu i kemi idhërimet edhe gëzimet i dajmë me gjithë dashamirët e vetë. Atje s'kishe me tin të danja as gëzimin, as idhërimin. Pandaj, këtu e ndje veftën shumë më mirë, edhe këtu mundet jetohet. Bile, bile, edhe e ndje veftën ashu që edhe mund jetoj këtu edhe më mirë se në Amerikë. Edhe mirë se në Amerikë. I kam krijuar gjithë mundësijat, kam mos i këtu jetohet. Këtu i thomë disa shokve, që është ndryshimi ndërmjet njeriu që jeton këtu edhe njeriu që jeton në Amerikë. As i varë ndryshimi nuk dje, se sa si mbar një partesha a hy, ashtu edhe unë. Si kurse vagonin me pare ta kemë këtu me dolarë, njëjtë është për mua se unë nuk do ta më shumë se ai që jeton këtu, nuk do të vesh më shumë dy pallto apo tre pallto se kam parë më tepër. Domethënë një jetesë të krijosh aq është nevoja. Prandaj ende vetëm shumë të kënaqur. Atë mbrëmje mbaruam xhirimin te zotri Mexhiti dhe me të hyrë në hotel, recepcioneri mban në dorë receptorin dhe na thot: "Telefonat për ju." Në anën tjetër, dëgjoj një zhurmë familjare nga e cila me mzi dalloj zërin e zotri Mexhitit. Erdi Petriti na thot, por sa dollet ju erdi Petriti, ju solët edhe fati në familjen tonë, janë të gjithë të gëzuar, dëshirojmë që edhe ju të merë një pjesë në gëzimin familjar.
Kjo është surpriza më e këndshme e këtij viti, na thot Mexhiti dhe shton. Ja, erdha t'ju marr. Në dimë e që nuk desha të vjëmë këtu. Po, se erdha? A me erdha këtu, në dimë se struga më ka unë edhe mua një pa. Edhe ka marrë që te kërkoj. Ja, po një para disa ditësh kur ishim këtu, po. Se djali më humbi, ai vogël më ka mbetë në Amerikë. Ka marrë malli, po dhe thoshën di. Ja, sot e ke këtu. Po, më nëjë përse di shë sot dhe në karë ashtu. Ha me ndu bërë, me surprizë. E, po thoshën ti se ty e të mësë më ndi shqipërisë. E, shiko. Po, asë të këmendojë njëve, s'kishtë e njëtë këtë vjasë, nuk ta ka lebruar. Kure pam ke, dhera u habita, ha pasë të zashme e vërë, pa nuk u lebrove për para se do të vishë, që të adhim, apo të eshe ti përpasësh, ha? E dreta, më faj që nga një sënë e plasë gjurë në që të duhe. Ftyren që e pashtë, që e dreta, u takohë me të kërve, me e dreta syti i kisham të të baba. Edhe baba ishte krecisht i abitur. Besoj që... Se di që ishte pekëzimi, po ishte duke ishte krecisht i abitur. Se ka prejta? Duke është përgatit për këtë moment, se di se ta. Edhe e duke ishte në tyrë që... Ja abitur. Ishte krecisht i abitur. E kur e vendose që të vishë këtu, në Amerikë? Që ishte vendimtare? Për të një skëndaj? Kure vendose për përse? Kure vendose? Po, kure dhe pse? Kure vendose që të vikë te? Po, tani. E drita, para dy ditë. Shpet me vendime. Në dani, bas vendime shpet, ha? Po, si ishte. E drita, nuk është mendimi e rëmbyrë, po është mendim, si të më... Agim, si më të është Arab... The first thought that comes to mind, the first thought that comes to your heart, and you act out of instinct, out of true instinct. Prej instinktit të vërtet. Bëndjenjës, instinktit të vërtetet. I kam arë të bëndimin. Ti 12 vjetës ka ardhë, as pak. Mbreta kënë 12 vjetëve. Sa herë të ka ranë dërmend të vishë të? Disa e. Jo disa e, po. Së që një nëmëroj? Shumë. Shumë. E të rejtë vendit. Merë dhe mali, për që ka ma shumë. Për liqenin, për drinin, për njerëzit, a? Është mirë të tëmë që më ka mali për liqenin. E të rejta, më ka mali me vëte, ama mendimet të mirë nuk ishën të liqenin, ishte të familje, të mësë shumë të babet, të nënët, se para nuk kemi pas mua bete ashu të amga si të duhet që përqim. Desha ti të vijë që ti kalojmë ato... I dhenimet. Të vazhdojmë si duhet si familje, si babë e bje. Petriti në Struk nuk ishte ardhur plot 12 vjetë me radhë. Nuk e dinte as shtëpinë e babait, e kishin sjellë të tjerët, kalimtarët e rastit, të cilët lart çmojnë gjestin e zotrit Mediut. Medi Comi vendosi ta lëshojë Amerikën dhe sërish të kthehet në vendlindjen e tij, në Strugën e Dashur, ku e kaloi rinin dhe një pjesë të jetës së tij. Rrugën e babait e ndoqën edhe Mexhiti, edhe Agimi, por në këtë rrugë a thua do ta ndjek edhe Petriti. Do të tregoj koha. Thank you.
Më më dhe, quhet toka, ka rënë koka. Nuk kam dashur më me atë, ku më nje me guri ka. Nuk kam pasur shtëpi. Nuk kam njohur perëndinë. Të gjyshe ku kanë qenë. Dhe varet që kam marë. Ku jam rritën me të rritë. Ku kam folur. Ku kam fis e ku kam far, ku kam qeshur e ku kam qar. Ku roj me gas e me shpres, ku kam dëshir të vdes.